të zgjedhësh të kalosh kohën e lirë në një formë sfiduese dhe t'i dhurosh vetes një kënaqësi plot adrenalin përmes alpinizmit. Është pikërisht ky lloj aktiviteti që të nxit kapërcesh çdo kapriço dhe vështirësitë natyrës duke ndjekur terrene të thepisura malore. Ne e përjetojmë këtë eksperiencë për herë të parë duke ngjitur majën e Tujanit në malin e Dajtit, duke mësuar kuriozitete rreth këtij sporti dhe duke shijuar panoramën e mrekullueshme plot bardhësi të natyrës tonë. Sfidat janë shpesh një qëllim në vetvete, por njëkohësisht mbartin adrenalin që ashton ngjyrat, rrugtimit drejt finishit dhe suksesit. Ato janë të llojeve të ndryshme, por kur flitet për një sfidë që përballet me natyrën, gjithçka merr për masa të tjera. Ajo bëhet interesante, intriguese dhe të nxit kureshtjen për destinacionin të cilin synon. Një grishje të tillë që të stimulon çdo nerve puls brenda trupit dhe mendjes e përfton nëpërmjet alpinizmit, një sport i cili nuk është edhe aq popullor dhe i praktikuar nga masa, por më së shumti nga njerëz kurajoz dhe aventurier që eksplorimin e kapriçave dhe formave të natyrës e kanë kthyer në një pasion që i shoqëron hap pas hapi. Dinamika e këtij sporti plot adrenalin, siç është alpinizmi, të injektohet vetëtinthi sa po nis hapat e parë drejt shtigjeve që të shpien drejt kufirit, ku faqeputhjet tokë-qiell të presin krahapur. Alpinizmi nuk një kufi, koha apo stin, mjafton të jesh mbushur me optimizëm dhe vetbesim dhe gjithçka arrihet. E në këtë kontekst, fati na ka përkthyer të gjithëve me një vend dhe natyrë kaq të bukur, e cila na krijon kushtet ta ushtrojmë alpinizmin pa që nevoja të shkojmë diku gjetk. Por vetëm pak kilometra larg Tiranës, në malin e Dajtit, një aventurë që ne nisim natyrshëm me dëshirën për të eksploruar natyrën dhe pse jo për ta sfiduar atë. Në një ditë kur kreshta e malit të Dajtit është mbushur me borë dhe ngjitja drejt majës së Tujanit në lartësinë 1534 metra mbi nivelin e detit arrin një tjetër dimension. Është eksploruesi Fation Plaku, njeriu që ka thyer mitin e majave të thepisura dhe relieveve të vështira të natyrës, ai që na shoqëron në këtë udhim aventuresk drejt majës së Tujanit. Për efekt kohe, por edhe për të përjetuar vetëm natyrën me borë, ne e bëjmë me teleferik ngjitjen deri në 1050 metra, teksa shijojmë natyrën e mrekullueshme që na rrethon. Sot është një kohë e mirë, pa erë. Jemi në fat me kohën, po. Jemi në fat që kemi dhe borë. E gjithë ngjitja deri në majën e Tujanit, 1534 metra, do jetë në borë. Tani po ecim te kjo rruga e shtruar, po, derisa të kalojm kampin. Derisa të do vim majtas kampin dhe mbrapa kam fillon shtegu për të ngjitur tek maja e Tujanit. Tek maja e Tujanit do dalim deri ke qafa e Qershis, qafa duket aty. Kur del ke qafa, ne do marrim majtas për të kapur majën e Tujanit. Nëse do dilshim djathas, do kapim majën. Ne do shkojmë në majën e Dajtit që është 1612 metra. Po, është më vështirë maja e Dajtit për të ngjitur? Është pak më e gjatë, por nuk është e vështirë fare, domethënë është e lehtë. Kjo është një ngjitje për të gjithë personat, nuk ka për të gjitha moshat. Për atë që startojnë në sportin e alpinizmit, të marrësh rrugën drejt majës së Tujanit, por edhe për cilindo tjetër destinacion, të duket sikur ngjitja nuk do të mbarojë, por për Fationin është një gjë krejtësisht e zakonshme. Ne nisëm tani ecjen
në për këto shtigjet për të ngjitur. Po, ngjit janë për në majën e Tujanit. Dhe ndërkohë ka rënë borë, bora nuk është e freskët. Jo, nuk është e freskët. Edhe kjo e vështirëson ndisi sepse e bën pak më po, më të rëshqitshme. Po, kur gjeset shumë, dhe nga që kanë kaluar disa veta, ajo bëhet të rëshqitshme sepse ka dhe akull, por mundësia më e mirë është të gjesh një borë të pashkelur dhe ti nuk ke mundësi të rëshkazë. Plus pastaj ato shkopat, të mundsojnë edhe sepse ke 4 pika mbështetje dhe kështu që e ke Okej. Okay. Je më i sigurt për të vazhduar. Ti je më shumë eksperiencë, po a është e rrezikshme kjo për dikoj që nuk ka eksperiencën tënde? Unë jam sigur. Në dajt për shkak. Po, në dajt, dajti nuk ka asnjë lloj rreziku, por që në majat të tjera është e rrezikshme, nuk lejohet të dalësh vetëm pasi rreziqet mund të bish në një grop borë që ajo nuk shikohet, është e mbuluar. Dhe nuk ka kusht të ndihmoj, kështu që minimumi duhet të jenë 3 veta. Jo vetëm që Fationi është njësh me natyrën dhe kujdeset në çdo hap për bashkudhëtarët e tij, në mënyrë që të jenë në formë. Ai hera erës, me urdhrin dëshamirës të një profesionisti të këtij sporti, të udhëzon të ndalosh e të rregullosh frymarrjen në mënyrë që ngjitja të jetë sa më pak e lodhshme. Fationi nuk është vetëm entuziast për ngjitjen, po edhe për të përshkruarit e ngjitjes. Nëse po e filluam ngjitjen, është pak pak e vështirë për njerëzit që nuk kanë patur këtë eksperiencë ose nuk janë shumë aktiv. Jo, është ashtu të duket pasi direkt sa po fillon ngjitjen, fillon pak vertikale dhe ti nuk je e nxehur. Dhe këtë gjë duket sikur po të merret fryma, por mjafton. Megjithatë pastaj vazhdon. Vetëm me disa sekonda pushim sapo rregullohet ritmi. Tu jemi në një shteg pak të thepisur si fillim, megjithatë. Po, fillon pak vertikale, po tani do të vazhdojmë përgjatë grykës derisa dalim tek qafa e qershis. Duhet theksuar gjithashtu që gjatë rrugës ne pam edhe gjurmë uqërish, po, sepse gjinon kur është borë e kështu, uqit zbresin për të kërkuar ushqim dhe poshtë. A ka kafshë të tjera? Ka, ka dhe arinë, kam parë, se kam parë me sy, po kam parë gjurmë në të borë, arinë, shë dy arinë. A është kjo e rrezikshme? A vinë gjatë kohës që në gjitë njerëzit? Me thënë të drejtën, e kja hasur? është rrezikshme kur ari është me klysh, aty bëhet rrezikshëm, po mirë do ishte që njerëzit të kenë një spray të për arinë. Fation, ne ndërkohë po ndjekim një shteg i cili, okay, është bërë më përpara dhe ne shohim edhe shenjat e po. Edhe gjurmët e këmbëve po. Të njerëzve që kanë kaluar. Megjithatë, si mund të orientohet ndryshe një njeri nëse bora bie së fundmi edhe janë mbuluar këto shenja? Është shumë e thjeshtë pasi për të ngjitur majën e dajtit ose majën e Tujanit është shumë e thjeshtë pasi fillon shtegu fillon mbas këmbëve të pionierëve. Mjafton të ndjekin grykën derisa dalin në qafë dhe përveç kësaj janë disa shenja, po ti shikoni nëpër pemë. Ato të mundsojnë të shikosh shtegun. Shtegu nuk duhet sepse është komplet dëbor, po që ato të mundsojnë kalimin se nga duhet të kalosh. Dhe pastaj kur del në qafë, vendos se nga do ngjitesh në majën e Tujanit, që është 1534 metra apo në majën e Dajtit 1612 metra. Po. Tani mund ta përmendim faktin që edhe fëmijët e kanë të thjeshtë për të ngjitur. Fëmijët e kanë shumë më të thjeshtë sesa prindit për ta ngjitur, pasi janë shumë më të lehtë, janë shumë më të lumtur. Domethënë nuk është se është problem ose prindit duhet ta kenë me frikë. Nuk ka asnjë rreziku. Dajti është një nga majat më të thjeshta që për gjitha moshat mund ta ngjisin. Dikush për një orë, dikush për dy orë, po çdo njeri mund të arrijë në majë. Çdo gjurmë e hedhur nëpër këto shtigje ka një kuptim për udhëhecin e kujdes tonë drejt majës së Tujanit. Nuk ka shteg dhe tatpjet që ai nuk e njeh, teksa të paralajmëron për çdo të papritur me të cilën mund të përballesh.
teksa e ndjek me hapa në ato çfarë thot, të duket sikur ai është pjesë e natyrës, i përgatitur për gjithçka. Me siguri, shumë njerëz ndërkohë që ne ngjitemi tani, vrasin mendjen çfarë kemi ne në këto çanta tona. E di që tek çanta ime nuk ka shumë, ka disa doreza, një shishe ujë që duhet përgjatë rrugës, por ti çfarë mban? Tek çanta janë gjëra që duhen patjetër gjatë një ngjitje, por shumë unë jam tani vetëm me një bluzë, por në rast se koha do vështirësohet, do filloj një herë një stuhi, kam xhupin që kam waterproof, domethënë kundra shiut. Pastaj më duhet të marr pak ushqim, fruta të thata në një konserv, pasi këto janë ushqime që treten shpejt dhe i merr energji shumë shpejt. 1 litër ujë gjatë kësaj ngjitje që është shumë e shkurtër, 1 orë gjysmë dhe 40 minuta në kthim, domethënë. Pra për udhëtimet e gjata, pesha e çantës rriten më shumë. Ti për shembull ke mbajtur deri në? Unë kam mbajtur, ka shkuar deri në peshën në ngjitje në malin e Tomorit. Kishe marrë njëre një peshë këtu dhe kishe marrë një peshë për të peshuar çantën, se sa është ajo, dhe çanta ime kishe shkuar 32 kg. Okej, kështu që edhe me këtë peshë, po ta kesh në supe, arrin që të... Po, për njerëzit që janë mësuar dhe që kanë një përgatitje fizike, nuk e kanë problem, mjafton ajo të ngadalëson pak, por që arrin në destinacion. Gjatë ngjitjes son Fation, shohim që ka dy shtigje. Njëri duket më i thepisur, tjetri duket si më gjatë. Më i butë. Cilin duhet zgjedhim kur ngjitemi? Po, disa të tjerë kanë zgjedhur këtë që është pak më vertikal dhe që i bjen më shkurt. Po ndërkohë, ata nuk e dinë që këtu harxojnë më shumë energji dhe ka më shumë. Lodhesh më shumë dhe ka më tepër rrezikshmëri sepse është vertikal. Kurse kjo që vjen pak më gjatë, por është shumë e sigurt dhe harxon energji më pak. Ngjitja për në majën e Tujanit të takon së pari me një atraksion të bukur natyror. Është pikërisht qafa e Qershisë, vendi ku bërdhësinë e borës e thyen disa bredha të lartë, të cilët duket se qëndrojnë krenar e presin turistët të vizitojnë e të maniten me bukurinë e tyre. Tashi jemi në afërsi të qafës së Qershisë. Po, kjo është një pjesë më e bukur të qafës, pasi ka edhe disa bredha këtu, është më vërtet shumë bukur. Aha. Dhe me siguri që kur bie borë, e freskët duket akoma më madhështore thënë. Shumë e bukur. Dhe më në fund arritëm tek qafa e Qershisë, është një pamje shumë e bukur, e të gjithë natyrës, nga ku duket edhe një pjesë e Tiranës. Nuk duket shumë qartë, me gjitha të, duket, është një vënd i mbushur me borë, thellësia e borës është shumë madhe në fakt, nuk e... është gati mbi, gati një metër mund të ketë këtu, do më, pavarësisht se ne nuk zhytemi dhe ke gjurë. Pra kjo është borë që... është e vjetër edhe është akumuluar. Megjithatë, më në fund mbas një rrugë të madhe me shumë dalesa, edhe shumë të këndshme sepse e përjetuam gjithçka, arritëm këtu. Kjo është një rrugë që bëhet për rreth një orë, megjithatë ne e kemi bërë më gjatë sepse edhe kemi ndaluar. Ndërkohë tani në anën time të djathtë është Maja e Tujanit, që ne do ngjisim. A do ngjisim Majën e Dajt? Jo, e kemi në majën e Tujanit, sepse kemi një balkon shumë bukur atje dhe atje do improvizojmë. Vetëm pamja është më e bukur. Maja e Dajtit është 15 minuta. Më shumë. Më shumë. Megjithatë pamja është më e bukur këtej nga. Pamja është më e bukur këtej sepse kemi gjithë Tiranën. Një udhtim i këndshëm,
pak i mundimshëm për ata njerëz që nuk merren me sport. Dhe... Një eksperiencë që duhet ta provojnë të gjithë. Një eksperiencë që duhet ta provojnë, kush më gjatë dhe kush më shkurt, megjithatë që ja vlen. Ja vlen. Kështu që do ta vazhdojmë rrugën. Vazhdojmë 30 minuta. Okej. Okay. Mbasteje. Po. Nuk mund të fshehësh lodhjen, por as entuziazmin që të pushton kur lë qafën e qershis dhe shkon drejt ngjitjes për në maj. Në nrezet e diellit që vezullojnë mbi bardhësinë e borës, udhëtojmë edhe rreth gjysmore në një terren më pak të thepisur për të arritur pikërisht në destinacionin final. Atje, për një çast, fjalët zhduken dhe magjepsia është e papërshkrueshme, teksa shenjë një panoramë mbreslënëse të malit me gropa e gjithë vargmaleve të ejë në horizont. Një moment kur koha ndalet dhe vetëm shion bukurinë, teksa ndihesh i lumtur, njësh me natyrën. Arritëm më në fund në majën e Trojanit, 1534 metra, është një pamje e mrekullueshme, shohim malin me gropa, shohim gjithë vargmalet e tjerë mbuluar me dborë, por këtu duket edhe... Bovilla, liqenë Bovillës, mali Brarit, mali Priskës dhe vazhdojmë me malin e Krujës. Burinjë Floriana është eksperienca jote e parë, dhe më thënë, në majën e Trojanit, 1534 metra. Faleminderit. Dhe shpresoj, dhe më thënë, që këtë... Të ngjitës dhe tjera, pasi edhe për mua eksperienca parë ka qenë në majën e Trojanit, më pas kam filluar me majët e tjera. Kjo ishte përshëndetja alpinistëve. Po, kjo është përshëndetja që bëjnë alpinistëve. Megjithëse të arrish majën është objektivi kryesor i alpinistëve, ngjitja shpesh merr kohë dhe udhëtimi shpesh zgjat më shumë se një ditë. Ndaj, duhet të gjendet një hapësirë përshtatshme ku mund të ngresh kampingun për të kaluar natën. Në dajt, maja e Trojanit arrihet shpejt, por është këndshëm edhe të qëndrosh për kënaqësi një natë këtu. E në këtë rast, Fationi sugjeron pikërisht një balkon me pamje pranë majës së Trojanit për të ngritur tendën. Një atraksion më vete ky, ku kalon natën me një panoramë të mrekullueshme që të servir si në pëllëm të Dorës, Tiranën, Durrësin, Adriatikun e madje në një kohë të kthjellët, shikimi arrin deri në ishullin e Sazanit. Ne do të tregojmë tani se si të hapet tenda, po? Se si kjo tendë që ti e ke mbajtur me vete, po, ndërkohë, po, dhe tregojmë gjithashtu se si qëndrojnë alpinistët. Do ngrim kampin. Do ngrim kampin, pra, po. Si qëndrojnë alpinistët gjatë natës në tendë. Në tenda dhe në vendet. Do durojnë temperatura -10, -15, -20. Eksperiencë për të mos u harruar, mbresa që të mbeten gjatë në kujtesë dhe që të shtojnë dëshirën për të vijuar këtë sport plot emocion, për të kaluar një kohë ndryshe me veten ose me një grup miq, por edhe për të shijuar lumturinë që vetëm natyra ditë ta falë.